si Belinda, është Ulani, për edhe Edi Rama, ta shoh vërtet se sa jemi këtë shesh. Të gjithë, derit është bravo! Por ne treguam se e duam prim nga shqiptarët, për ta kthyer Shqipërinë në një tokë të djegur, pa drejtësi, pa ekonomi, pa banor, që këtu të sundonin maskarend, por jo, këtu ka shqiptarët.